Nata e vititër ri është një natë gëzueshme, por me gjithatë është e nevojshme që të gjithë ne të tregohemi të kujdeshëm për të mos i aprishur gëzimin kësaj natë e feste tradicionale. Kujdes me ushqimin, kujdes edhe me konsumin e pjeve alkoholike, ndërko që për gjithë rast, mirë është të kenë sa më prane dhe informacionet e nevojshme për të përgjigjur gjithëdoj të papriture. Shërbimi urgjensës i Spitalit Rajonal të Durë si do tjetë në pun edhe për natën e ndërimit të viteve, por nëse keni nevoj urgjente për pranin e mjekut në shtëpintuaj, mos haroni numrin 222-222 ose numrin papages 127. Në të njëtën ko, nëse do të duhet prania e efektivave të policisë rendit, mos e të telefononi në numrin papages 129. është bërta shmë të që mjaft prej nesh natën e ndrimit të viteve ta kalon jashtë, ndërsa të tjerë presin me snatën për t'ju bëshkuar festimeve në sheshin qëndror të dursit, apo edhe në lokalet që hapen pas me snate. Televizioni Adrenet u kujton të gjithë përdoruesve të makinave që të tregojnë të kujdeshëm, të mos u me shpeci dhe të informojnë bi kushtet e rrugës për shkake dhe të motit me ngrica gjatë natës, por mbani të regjistruar në telefonin tuaj edhe numrin papages 126 të policis rrugore për të raportuar gjdo aksident. Mosaroni dhe numërin papages 128 për të thiru në ndim zjarë nëse ju do të keni nevoja për ata. Me zjarë mund të komunikoni edhe me numërin 223-333, por shumë mirë është i parandaloni fatkesit duke marmasat e nevojshme para prake. Kujdes me pajisjet elektrike dhe mos i harroni në prizë, Të bëni kujdes edhe me ngrotëse e gazit apo edhe sobat e gatimit. Ndërko, mjekët këshillojnë të bëni kujdes me të sëmurët kronik. Merë një masa që ata të mos lodhen apo të rinë shumë pa gjumë edhe ushqim nuk duhet të konsumojnë më shumë se zakonisht. Kujdes nga pyrja e tepër të duhanit në ambjente të mbyllura. Ndërko për të rinët, kujdes nga konsumi tepër dhe i shpejti pjeve alkolike, të cilat mund edhe të shkaktojnë helmime. Televizioni Adrianet uronë që nata e ndërimit të vitit të jetë sa më hareshme, për mos arroni të kujdeseni që zimi dhe area të mos prishen qofte dhe nga pakujdesia.